Në kuadër të ditës së botërore e të grave, 8 marsi është festuar edhe në qytetin bregdetar të Vlorës. Disa shoqata që operojnë në jug të vendit dhe që mbrojnë të drejtat e grave së bashku me institucionet e shëndetit publik në Vlorë, kanë shpërndar flet palosje në lidhje me sensibilizimin e një sër faktorve që prekin gruan shqiptare. Shumë gra kanë qenë të interesuara të informohen në stendat e ngritura në bulevardin qendror, ku prej tyre merrnin informacion në lidhje edhe me kancerin dhe menopauzën. Kemi dalë në qytet, shpërndajmë lule, materiale informuese për gruan, për shëndetin, si të mbrohen, si të ruhen dhe si të kurohen nga smundjet e grave. Nuk është vetëm thjesht një fest, por është një ditë për, siç tha edhe kolegja ime, për të reflektuar dhe për të kuptuar forcën tonë, qenien tonë si femër, edhe se çfarë mund të bëjmë ne me jetën që dhurojmë. Dhe prandaj ndërgjegjësimi dhe reflektimi është pikërisht për gratë, por edhe për burrat. Ndërsa gratë në ditën e 8 marsit janë shprehur se femra duhet të jetë më aktivizuar në jetën sociale, publike dhe ekonomike të vendit, madje disa prej tyre shprehen se ndjehen të dhunuara dhe të munduara, ndërsa kërkojnë më shumë përkujdesje nga shoqëria civile dhe nga pushteti. Ka gra që kanë çdo ditë 8 mars, po ka gra që s'kan asnjëherë 8 mars. Ju po e shikoni, po vjet dormi grat, po i vrasin, po i martirizojnë, po i çfarë nuk u bëjnë grave. Të vritet gruaja në mes të ditës, të vritet gruaja, të masakrohet. Shoqëria jon po shkon në drejtimin e keq. Më vret shumë shpirtërisht kjo gjë. Në vend të shkojmë përpara me emancipimin e gruas, po shkojmë mbrapa. 20% e kanë fituar emancipimin, po 80% janë në thundër. Po një krahasim në kohën e vet kishte emancipim tani jo. Jemi në fund të demokracisë, do kishte më shumë. Tani vetëm leku.